Ne jemi tani me një tjetër moment shumë të veçantë të gjysmëfinales së The Voice of Albania. Ajo është një këngëtare e cila ka dalë pikërisht nga një talent show i ngjashëm, e përzgjedhur mes 35.000 konkurrentëve në Gjermani. Nga ky talent show u formua grupi në cilin ajo ishte protagoniste, grupi Preluders, edhe ata në kontratë me Universal, dhe kënga që do të këndohet, Everyday Girl, ka qenë në kryet klasifikimeve në Gjermani për një kohë të gjatë. Miran Cani bashkë me Kamelën, bashkë me Enriken dhe Geraldina në The Voice of Albania. Justify who I am, what I am. I just wanna be me. Don't wanna live a lie. Who I am, what I am. How can I make you see? I'm just myself. I know all that I wanna walk my own way. I'm not your everyday. Show you my world. I am ready and nothing can stop me now. I'm not your everyday girl. Be a part of my world. Are you ready? Come on, let me show you how. Let me do my thing. I've given up, given in. They can't keep me. Thank you.